Nu și combete bași cu ăla. Ok, Rama, pușat para zelora, po... Kjo rat di pa dhe s'karënsia, e për nësio kumpirë nësoj. Shtrirje kontrolit atje. Qërë kështërim, konfiskime të tila, ndoshe jo të nivellit të tila, ndodhin gjithë dit. Po thëmë, ndoshta gjithë dit po kanë më përmasët të shpeshta, edhe shumë rallë shojmë të këshfaqim fotografi, video, nga në Ministrisë të Drejtësisë për një veprim të tilë ligjor. Se bëhet fjalë për një figurë që i priu sulmi terrorist atje. Okay, mirë, kjo është një rëndësi. Unë më çem pyetë a është zgjedhje po na në këtu. A është për popularitet, për PR, këto kjo është e sigurt. Pra kur folë që ka çdo ditë ose shpesh konfiskime të pasurisë jashtëligjshme, nuk kuptova këtë, sepse nuk bëhet të madhe sikurse në rastin e Radojë Qishit, për shembull. Ti ke raporte vjetore të ministrisë që i deklaron shumën e konfiskimit. Dhe në fund ki shumë pak deklarime apo shumë pak pamje nga tereni që të konfiskimi si këto sonte që kemi pasur. Se të që tjetë, e veçanta natyrisht që është Radojë Qishit, sepse bëhet fjalë për një person i cili nuk ka lënë zez pa bo në atë pjesë ku ka jetu. Dhe qëfar ka bo, o pa mësë mirë edhe nga këto pamje nga konfiskimi, por edhe nga këto që kemi pa me 24 shtatorë dë vitit kalum. Por, unë e kam një dilemë këtu, kjo qështë e konfiskimit pëse është ty që një 7 muaj. Po kjo kanë procedurë gjykatës. Jo, po tash procedura gjykatës më më këqyr se ato kryen shpejt tash, s'është asnjë problem. Na më mërsë tu çu është zbatimi urdhë gjykatës apelit, kështu e ka quajtur shpejt. Janë procedura. Po unë nuk po flas më që janë procedura, po a po e dini kur u mor vendimi i gjykatës apelit, fatem kur u mor? Është marrë rishta së voni, sepse ka pas presion... Shka në kupton rishta së së voni? Po, përbërësoj gjithët e fundit, sepse ka pas presion të bashkë duke shumë prej Ministrës Drejtësisë dhe prej Krye Ministrës që s'po ndërmjerë në hapa në lidhje me konfiskimin e pasurisë. Për marë qarë se ka shumë di ku ka me shku. Ka qenë të zëshëm, ma di është tërhek edhe vërjetja pëse po bëjmë presion. Po mungesa presionit pat me lonë, pat konfiskuat nga ka qenë këtë situatë. Ja ka mundësu drejtësia së plakët. Zotë i Bujala, zotë i Bujala. Dikush të ka tërhequr, dikush të ka tërhequr jak të akutë për zotë i Ratushës dhe dikush pritët me dhëmë për ditë vishur dhe që ka tërhequr. Cilin momentum e ka tërhequr. Po nëse ka konfirmo dhe Liborni vjen që është arbinë. Se po du që të kishin pasin që zim për Beogradi kisë sërbe në përmjet sekserave këtu se kështin qitë mimozës që ja ka mundësu mimozë. Qitëm bëjtë që janë shumë gjërim dhe fatime, që ta është janë fjallën kushtërimi. E para, fitam. Po prej, le ta përmbyllë fjallë. Le ta përmbyllë fjallë. Fatime e kuptoj që në nëzisë debat sërë flasë, se në mësë raport me si po... Me po herët e ka shke ligjë. Jo, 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 kështu... Ta qëtë ati si kushtë. Kështu bësë fjegim. Kështu bësë fjegim. Pra, nëse mu për më ndërhyni të thonë që jemi të parëgjiku së o dashme prit vendimin e gjukatës, unë menoj që adhini të parëgjiku se se dinë vendimin e gjukatës, kur është marrë. Unë e ju lupë, a dalë njësë ma fatë rishtë a zi e këta. Unë kam dyshimi që është marrë rishtë. Motivit, motivit, që neve motivit. Veriu është tem krekput që i takon kryeministrit Albin Kurti. është tem në cilin gjithdoherë i njëti ka me dalë fitimtar edhe në raport qoftë nëse flasim për vota, qofë nëse flasim për popularitet, qofë nëse flasim për ndikim, etjere, etjere. Pra, më dojmës nuk mund të parashtojmë asë njëherë që tema Veriut është protagonist që më dhonë pjesa kryesore e përpjekjeve ti për me eshtri autoritetin dhe pushtetin në raport me votën. Tek e funit, ajo është parti politike, është pushtet, po pse sjellin vota këto? Sjellin vota këto? Naturisht, pushtrim, në komplet baza, po e themi, vetëvendosis, ideologjia ty në është të bazume në këto. Në nacionalizm, sa më shumë tema në cilën lidhet, se dhe mos pjesë ku flitet për Veriun, që nuk ka mujtë asë një qeveri të integroj, edhe njëti synon që e ka integru, naturisht që s'jel vota, që ka me ndonjë? E pse ko ka nacionalistë, kjo për Fidan, adin, që është për të nëzirë analiza ty, që është shtira sovranitetit, lufta krimi dhe kontrabandës, nacionalistë. Cili sovranitet e ka shtëri, ku e ka shtëri? Që ato caretin atje. Cilit e ka shtëri? Që atë sovranitet, që ato mbyllë, që ato rrugë? E që ka pritë ti? Po, me më pikrisht që ato prita one. I cili ka marrë pjesë. Po, mune pas i prita, a jam une nacionalistë? Në njësur në Kosovë. Pikrisht. Pritë që pendalon, dikush me shku me konfisku shpinë dhe pasurinë e tjetë. Po, e që ka kjo akt nacionalistë? Nuk është kyni akt. Janë kretë veprime që lidhen, edhe dinari,
Edhe sa bejnat. Sa dinari, është vendimi i BÇK-s. Dëgjom, komplet që ta shve BÇK-s. Po është vendimi i BÇK-s, pe thot edhe Lajçaku në Twitter e ki që ta shve. Lerim, ti e din që komplet baza, si të mos që po ta që po analiza nacionalizum. Po thuaj BÇK-s, shtu kërvete e ka marrë vendimi. Me qeshtën e votëve, apë që. Institucioni pavarë. Qërë që sa kojna nami bo poqavër, në kështë tonat pavarër, vishë për me botim, publike këtë punë, që BÇK ka marrë pa të dje se i ka do kërministri. E ka morë gjukasta kushtetuse, po e ka instalu kërministri atë. Unë nuk besoj që nga ban hajer. Plus edhe në byllja rrugve kontrapotës, sa ca në byllë. Vetë fakti që provokosh, që e thomë një vërtet i ma konfirmon. Që janë nacionalista. Absolutisht. Lufta si cili veprim terrorizmit, si cili veprim në veri, se kushtimi pyetja nacionalizëm. Se cili veprim? Lerem, pyetja kushtimit ke kjo. Pse menoni që përkthehet në votë? Se cili veprim që bëhet në veri, përkthehet në votë për ato që është në pushtet? Është tem e cila krekput e mon kurtin në pushtet. E pse s'duhet me majt, a duhet me rëzu për i pushtetit një suksesa? Po thot që duhet me rëzu. Unë nuk thash është mirë, asë është keshë. Po motivi këtu cila është analizë. Pytja ke, a është veprim elektoral, unë po thonë po. Jo, ti thonë nacionalist. Unë nuk thash asë po, asë po. Ti e gjitë nacionalist të analizës. Pytja ke, a është veprim nacionalist, a është elektoral. Jo, Gashi nuk po vajdo që është nacionalizëm. Gashi nuk po vajdo që është nacionalizëm. Po të shojmë zëna Fatime ta përfshin debat. Ske pyte për ato. Nëse shë dorë këtu të elementeve elektoral apo të shtetit realisht ne kemi shtetit